një formë darse, apo të të shërbejnë një do shkoj konform në shëtërorin. Kështu që asë një shqetësim, kur ajo përpunuar fort dhe si kaluar nivelin mbi 6, por nuk si së universiteteve, pa dyshim, është edhe një ato lëndë do të jepni dhe matura do të mirë administrojë. Por, me një kontribut këtë takim, ka që mbrez të lëndës, ku unë jam një entuziasmuar që përparsi, sa dhe qeverisë në zënës dhe i akordon të një bugjet në nga dalë, po dhe më të artmen, të shqip tja pasistencin që duhet, qëtërore, po dhe jo vetër, me kontributet që unë. Pikërisht ku jemi. Po e marrë me maturën shtetëror. Matura shtetëror, se vogël është, kene futur, fiskultur, edhe... Shëmbulli i më të mirëve për ne është absolutisht i domosdoshëm. Dhe nxitja, promovimi, vlerësimi i më të mirëve është absolutisht i domosdoshëm. Sepse kemi 20 vjet në një shoqëri që drejtohet duke stimuluar në vazhdimësi lëmoshën, parazitizmin, dembelizmin, paftësin, prapambetjen, dhe duke harruar gjithmonë se në fakt, në radhë parë duhet stimuluar shëmbulli më i mirë. Shteti duhet mbështesi shumë më tepër, mësuesit më të mirë, duhet mbështesi shumë më tepër, nxënësit më të mirë, duhet mbështesi shumë më tepër, studentët më të mirë, duhet mbështesi shumë më tepër, sipërmarrësit më të mirë, duhet mbështesi shëmbullit që tërheqin shoqërinë. Se janë këta që prodhojnë gjërat që ne pastaj kemi përgjegjësinë të rishpërndajmë. Dhe në këtë aspekt dhe na duhet alianca e më të mirëve. Pushteti duhet konsumuar për të bërë punët për të cilat janë zgjedhur. Jo për të bërë zgjedhjet e ndërmjetme, zgjedhjet e gabuara, zgjedhjet me më pak kosto, që të rrish sa më shumë pushtet. S'na duhet fare ne ai pushtet. Hiç fare. Pushtet në qafë të njerëzve, duke gënjur prindër, duke gënjur të moshuar, duke gënjur kalamaj, e duke i thënë që jemi vendi që po zhvillohet më shpejt në botë nga të gjithë. Që një ditë kur të hapin të gjithë sytë ton nga ramë në këtë grop, ne nuk na intereson. Kjo është filozofia jonë. Kështu që edhe një gjithë në fund me dritat mirë, i kemi paguar të gjitha faturat. Këtu jemi.